Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri i Punëve të Jashtme i Maqedonisë së Veriut është i mendimit se hapi negociatave për antarësi me Bashkimin Evropian gjatë presidencës franceze do të kishte efekte pozitive për gjithë rajonin. Për Bujar Osmanin ky është mendimi që mbizotroi në diskutimin e mëngjesit me ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, organizuar në ombrellën e ministrit të Punëve të Jashtme të Greqisë, Nikos Dendias. Sipas Osmanit, takimi është kushtuar dosjes europiane të Maqedonisë së Veriut, është mbajtur në prag të Këshillit për Punë të Jashtme të BE-s. Në të morën pjesë edhe përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Punë të Jashtme dhe Sigurisë dhe njëherësh zëvendës presidenti i KE-s Joseph Borrell dhe komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin Oliver Varhej. Zëvendës kryeministri për çështjet europiane në Maqedoninë e Veriut sqaron publikun se qeveria është në kontakt të vazhdueshëm me BE-n në përballimin e krizës që po kalon vendi. Bojan Maridzic deklaroi se qeveria po bën gjithçka që të ruajë standardin e qytetarëve dhe për këtë janë miratuar disa masa. Do të ketë ndihmë dhe për shumë vende. Presim që këto premtime të jenë reale, the Maridzic, por vazhdimi i luftës nuk shkon në interes të askujt, tha zëvendës kryeministri për çështjet europiane. Situata e pandemisë në Maqedoninë e Veriut paraqitet e qetë. I këtij mendimi është ministri i Shëndetësisë. Në kuadër të vaksinimit anti-Covid, Bekim Sali qëndroi në lagjin e Shutorizares nga ku filloi dhe karvani. Ai njoftoi se aksioni do të zgjasë 14 ditë dhe në të do të përfshihen 8 komuna. Komuna e Shutkës është përzgjedhur rastësisht. Kemi 14 pika të vaksinimit, pika të lëvizshme, 8 urbane dhe 6 rurale. Kryesisht këto pika të lëvizshme të vaksinimit i kemi zgjedhur në bazë të numrit të ulët të vaksinuarve. Vlerësojmë se ky aksion do të ndihmojë dhe do të rrisë interesimin për imunizim, deklaroi Bekim Sali. Rajoni. Albin Kurti shpreh shqetësimin për rrezikun që i kanoset Kosovës nga konflikti në Ukrainë. Në intervistë për gazetën italiane La Repubblica, kryeministri deklaroi se Vučići është një kukull e Kremlinit dhe sipas tij, krijoi shteti serb po imiton Rusin. Kurti thotë se ekziston shqetësimi se Putini mund të përsërisë modelin Ukrainës edhe në Ballkan, duke marrë mbështetjen bazike të kombit më të fortë. Shefi i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme, Joseph Borrell, akuzon Rusin se është kryer krim masiv duke sulmuar qytetin Ukrainas Mariupol, i cili ka qenë rrethuar për disa javë. Ajo që po ndodh tani në Mariupol është krim masiv i luftës duke shkatruar gjithçka dhe bombarduar dhe duke vrarë secilin, ka thënë Borrell në fillim të takimit të ministrave të jashtëm të BE-s në Bruksel. Bashkimi Evropian do të rrisë ndihmën financiare për Ukrainë për blerje të armëve në 1 miliard euro. Kështu ka bërë të ditur ministrja e jashtme gjermane Annalena Baerbock, e cila ka mbërritur në Këshillin e Punëve të Jashtme në Bruksel. Sot ne po vendosim politikisht t'i ofrojmë mbështetje të mëtejshme financiare ushtarake Kievit për të rritur kapacitetin e tij financiar për blerjen e mjeteve ushtarake në 1 miliard euro, shpjegoi ministrja gjermane. Kremlini nuk e konsideron shpallën e një armpushimi në Ukrainë gjatë negociatave ruso-ukrainase, tha zëdhënësi presidencial Dmitri Peskov. Jo, çdo pezullim shfrytëzohet nga njësitë nacionaliste ukrainase për të riorganizuar dhe vazhduar sulmin ndaj ushtrisë ruse, tha Peskov duke u përgjigjur një pyetje mbi këtë temë. Peskov akuzoi ukrainasit se kanë shkelur në mënyrë të përsëritur armpushimin. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.